e Edukimit Medial dhe Shkolla, kemi intervistuar Ministrën e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit, zonjën Arbërie Nagavci, si dhe shefin e misionit të OSCE në Kosovë, ambasadorin Michael Davenport. Fillimisht do të shohim historinë e përgatitur nga gazetari Ardit Kika, që flet për format e ndryshme të përfshirjes së lëndës së edukimit medial në shkolla në shtete të ndryshme të Evropës, dhe më pas do të vazhdojmë me intervistën me Ministrën Nagavci të realizuar në zyrën e saj. Shtetet e Bashkimit Evropian kanë marrë obligim për ta shtyrë përpara edukimin mbi mediat. Një ndryshim i direktivës audiovizuale të BE-s që nga viti 2018 i ngarkon shtetet anëtare që të marrin masa drejt edukimit mediatik, si dhe t'i raportojnë Komisionit Evropian për zbatimin e tyre çdo 3 vjet. Ndonse obligimi nuk është shumë specifik, shumica e vendeve të BE-s, 23 nga 27, e kanë bërë atë pjesë të shkollave. Asnjë shtet anëtar nuk e ka lëndë të veçantë, e vetëm Luksemburgu e ka në formë të trajnimit obligues. Vende si Çiproja, Danimarka, Estonia, Greqia, Hungaria, Polonia, Çekia, Italia, Malta, Spanja dhe Suedia, ndonse me sisteme e cilësi të ndryshme edukimi, e kanë mishëruar edukimin medial me aspektet e njohjes digjitale. Mësimin e saj në Estoni e kanë të shkrirë në një lëndë si kompetenca digjitale, ku krahas teknologjisë së informacionit nxënësit mësojnë edhe për edukimin mbi informacionin, bashkëpunimin online, krijimin e përmbajtjes digjitale, sigurinë online dhe zgjidhjen e problemeve. Lidere megjithatë është Finlanda, ku edukimi medial është integruar në 4 lëndë. Nxënësit në orën e matematikës mësojnë se si statistikat mund t'i japin pamje të shtrembëruar një fenomeni apo zhvillimi shoqëror. Në histori mësohen shembuj të fushatave propagandistike, në lëndën e artit se si modifikohen imazhet, ndërsa në orën e gjuhës finlandeze ata mësojnë mënyrat e ndryshme se si fjalët përdoren për të qërjentuar e mashtruar. Model tjetër ndjekin shtetet që e kanë lëndë zgjedhore. Në Francë, edukimi për mediat dhe informacionin është lëndë e veçantë zgjedhore dhe është pjesë e 3 cikleve në shkollën e mesme të Olët. Edhe në shkollat fillore në Sloveni, edukimi medial është lëndë zgjedhore, derisa në një farmase ka pjesë që i dedikohen asaj në lëndën e gjuhës amtare e në edukatë qytetare. Në indeksin për edukimin medial të Institutit për Shoqëri të Hapur të Sofjes, Finlanda, Danimarka e Estonia janë radhitur në vend të parë. Vendet e Ballkanit Perëndimor janë të radhitura në fund të listës, ku krejt në fund janë Maqedonia e Veriut, Bosnjë-Hercegovina dhe Shqipëria, që nuk e kanë as lëndë në shkolla as pjesë të kurrikulave. Në Bosnjë, pas avokimit të shoqërisë civile, kantoni i Sarajevës së fundi ka aprovuar një strategji për edukim medial. Ndërsa në Kosovë është lëndë zgjedhore për të cilën aprovimi jepet nga drejtoritë komunale të arsimit. Përshëndetje, zonja Ministre. Mirë se erdhët. Po e diskutojmë çështjen e lëndës së edukimit medial, dhe në një epizod të kaluar kemi pas në studio 2 mësimdhënës të cilët tregonin njëri për përvojat e mëhershme të mbajtjes së lëndës së edukimit medial me nxënës, ndërkaq tjetri që do ta propozoj për vitin e ardhshëm mësimor. Si është gjendja me edukimin medial momentalisht në Kosovë? Po, në shkollat tona, edukimi medial si lëndë e veçantë, kryesisht është të përfshirë te lëndet me zgjedhje, ndërkaq në aspekt të kurrikulave të përgjithshme në të gjitha nivelet është më shumë i shtrirë në kuadër të lëndëve e njësive të ndryshme, pra jo si një lëndë e veçantë. Aktualisht në numër jo mjaftueshëm të madh të shkollave, edukimi medial është si lëndë me zgjedhje në rastet kur është propozuar nga mësimdhënës të ndryshëm dhe natyrisht sipas udhëzimit administrativ është marrë miratimi nga shkolla fillimisht edhe pastaj edhe nga drejtoritë komunale. Cili është plani për të ardhmen? Po është e ditur tashmë botërisht që është teje e rëndësishme
që të avansojmë në raport të ofrimit të gjithë njerive kompetencave të fëmijëve mbi edukimin medial, me informatat e shumta, jo të gjitha të konfirmuara, jo të gjitha të nevojshme për nxënësit, po edhe për shoqërinë në përgjithësi, në plot raste me një rol të pa diskutueshëm të madh të medjave, edukimi i mirëfillt medial është i rëndësishëm. Në këtë linjë, ne e kemi pasur në një mënyrë pak më të përgjithshme, të përfshirë në planin ton strategjik për 5 vite të ardhshme, kryesisht nëpërmes të komponentës që ka të bëjë me digitalizimin e procesit të arsimit, ku ndër të tjera parashihet edhe zhvillimi dhe përmirësimi i kompetencave të mësimdhënësve, të prindërve, të stafit tjetër dhe në përdorimin e materialeve digjitale në mësimdhënie. Në disa shtete të Bashkimit Evropian, lënda e edukimit medial shtrihet edhe nëpër lëndë të tjera. Ne kemi edhe si lëndë më vete lëndë zgjedhore. Mendoni se zgjidhja më e mirë do të ishte të jetë lëndë obligative apo të vazhdohet me këtë gjendje që është momentalisht? Po tani edhe tek ne është e shtrirë në lëndë të tjera, kjo qasja që e përmenda, ku nëpërmes të njësive specifike apo qasjes ndërkurrikulare, ku në lëndë të ndryshme mësohet për të njëjtin temë apo fush në këtë rast, është evidente edhe në kurrikulën tonë. Pra, ka lëndë të ndryshme, qoftë nëpërmes të temave që mësohen në lëndën e gjuhës dhe letërsisë, qoftë e edukata qytetare, dhe lëndët të ndërlidhura në nivelet të ndryshme në gjitha klasët, që ka edhe njësi specifike që adresojnë çështjen e edukimit medial. Por pas parasysh që me zhvillimet edhe me informatat edhe me ndikimin aq të madh të medjave në gjithandej në botë, jo vetëm në Kosovë, sigurisht se me të drejtë në raste të caktuara mësimdhënës, shkolla edhe drejtoritë komunale kanë pa të rëndësishme që kjo të ofrohet edhe nëpërmes të mësimit me zgjedhje. Mendoj që aktualisht kjo është çësia e dur, por natyrisht të gjitha nevojat që paraqiten si domosdoshmëri e kohës mund të adresohen edhe nëpërmes të aktiviteteve tjera ekstrakurrikulare. Ndoshta vlen të përmendi që ne kemi edhe një varg udhëzuesish e materialesh të tjera, të cilat kanë të bëjnë qoftë me sigurinë e fëmijëve në internet, qoftë me materiale tjera që janë të rëndësishme për edukimin e tyre të përditshëm, e që janë të vendosura dhe të publikuara dhe në webfaqen e Ministrisë së Arsimit. Pra, ka mundësi të ndryshme, sepse ofrimi i një lënde të veçantë pa shumë diskutime, sepse ka tepër shumë kërkesa për lëndë specifike. Dhe unë kam frikë që nëse ofrohet vetëm si një lëndë të veçantë, sado që mund të jetë e nevojshme, mund të mos arrijë që të përfshihet apo të arrihet një balans me gjithë nevojat që janë për lëndët qoftë ekzistuese, qoftë të tjera që paraqiten si domosdoshmëri. Andaj konsideroj që nëse adresohet nëpërmes të aktiviteteve ekstrakurrikulare, nëpërmes të mësimit me zgjedhje dhe qasjes së integruar ndërkurrikulare, do të arrihet një rezultat që e synojmë edhe në këtë drejtim. Nëse e shohim si lëndë zgjedhore, atëherë vrejmë se në komuna të ndryshme mësimdhënësit punojnë me plan programe të ndryshme. Nëse diskutojmë për edukimin medial, janë disa shtylla të cilat duhet të jenë domosdoshmërisht pjesë plan programit. Por nëse kjo u lihet në përgjithësi mësimdhënësve, atëherë mos po krijojmë, themi kështu, një boshllëk të asaj se çka po mësojnë nxënësit. Po, kjo është qasja kombinuar që e përmenda, dhe më thonë nëpërmes qasjes ndërkurrikulare, ne sigurohemi që të adresojmë temat që janë më të rëndësishme edhe ato që duhet me patjetër të ofrohen si njohuri dhe kompetencat të cilat duhet t'i zotrojnë nxënësit, ndërkaq nëpërmes të mësimit me zgjedhje është në diskrecion të mësimdhënësve të cilët ofrojnë prek propozimet e tyre për lëndën me zgjedhje, që ata të përgatisin, domethënë edhe programin me cilin do të punojnë, edhe materialet, edhe formën e punës me cilin do të punojnë. Edhe mbas të propozimeve të mësimdhënësve, mirët vendimi pastaj në këshillat drejtuese të shkollës, edhe në nivel të
komunave. Natyrisht se mësimi me zgjedhje nuk nënkupton që kjo duhet të jetë gjatë gjithë shkollimit të fëmijëve, mund të jetë për një periudhë të caktuar, 1 vit, 2 vite apo më pak se kaq, varësisht sa është synimi për të arritur objektiva që përcaktohen me projekt propozimin nga mësimdhënësi. Por në këtë linjë, në mënyrë që ne të arrijmë të jemi edhe në mbështetje të mësimdhënësve me burimet që aty ne ju shërbejmë për mësimdhënie në kuadër të komponentës së digitalizimit që vetë se përmenda, është parapor specifikisht që të punohet në ofrimin e materialeve që ju ofrojnë mbështetje mësimdhënësve për mësimdhënien e tyre. Edhe unë këta shoh si një mundësi të mirë që të krijojmë disa materiale unike ku i përfshin të gjitha informatat e nevojshme dhe që mund të jenë të shërbim të mësimdhënësve qoftë si material plotësues apo bazik në rastet kur kjo është e nevojshme, varësisht për kompetencave që i kanë mësimdhënësit. Sepse duhet kemi parasysh se po flasim edhe për nivelet të ndryshme të edukimit. Edukimi medial tashun konsideroj që është i rëndësishëm të fillohet në moshën sa më të hershme, më të vogël, sepse të gjithë fëmijët kanë qasje në informata të shumta të ndryshme, edhe është tepër e rëndësishme që ata të edukohen që kohën që e kalojnë, sidomos në përdorimin e teknologjisë, të jetë një kohë që është e vlefshme dhe rëndësishme për ta, pra të marrin informata që janë të dobishme për ta, edhe të sigurohemi që të shohim përveç që marrin informatat e dobishme, të i përpunojnë ato në mënyrën kritike, edhe të jenë në gjendje që të bëjnë edhe gjykimin edhe vlerësimin mbi materialet e shumta që tashmë ndodhen në internet. Marë parasysh dinamikën e komunikimit, dinamikën e qarkullimit të informacionit në njërën anë, dhe në anën tjetër të rinj të cilët janë në bankat e shkollës dhe mësojnë aty këtu për edukimin medial, apo rrezikojmë që të vazhdojmë ta kemi një shoqëri e cila në përgjithësi nuk e ka këtë aftësinë e edukimit medial, që strumbullar është mendimi kritik ndaj përmbajtjeve mediale. Po tani, jo vetëm në Kosovë, unë besoj që jemi të vetëdijshëm të gjithë për rëndësinë e edukimit medial, për ndihmën e madhe që na jep qasja në informata gjithandej, por edhe për rrezikun që mund të bëhet pikërisht për shkak të mos vlerësimit apo një edukimi jo të mirë medial, pra pranimi të mirëqenë të gjitha lajmeve, informatave, mos trajtimit të tyre duke krahasuar burimet e informatave e tjera si këto. Por gjithsesi kjo është një sfidë me të cilën po miremi edhe ne si shoqëri. Unë besoj që puna që po bëhet përtej asaj që është në nivel edhe personal, roli i shkollës edhe institucioneve është fakt që është i pa zëvendësueshëm, sepse jo të gjithë kanë qasje apo kanë mundësi që të marrin këtë edukim, qoftë nga familja apo nga burimet të tjera. Andaj mbetet i pakontestueshëm roli i shkollës, edhe unë pres që bashk edhe me partner tjerë që punohet në këtë drejtim, pra qoftë nëpërmes të zgjidhjeve që bëhen nga komuna, por edhe nëpërmes të hapësirës edhe rolit përgjithsisht që kemi edhe ne si Ministri e Arsimit, të jemi bashkë në këtë proces. Vlen përmendet që së fundmi, domethënë gjatë javës, ne do të lancojmë edhe faqen e re të Ministrisë së Arsimit, ku të gjitha materialet edhe në formë elektronike do të jenë lehtë të qasshme. Kjo është bërë për 2 qëllime, që edhe të rritet transparenca, por gjithsesi të ofrohet edhe një lehtësi në qasje të informatave mbi gjithë vendimet që i merr Ministria, mbi materialet të cilat janë në dispozicion për mësimdhënësit, për prindërit, për nxënësit, një qasje më e lehtë në udhëzues edhe në dokumente tjera, që unë besoj që e lehtësojnë edhe punën e mësimdhënësve me fëmijët edhe në drejtim të edukimit medial. Në vendet të ndryshme ka iniciativa të ndryshme institucionale për të promovuar edukimin medial, sepse kur po e diskutojmë këtë temë, natyrisht që është i shtrirë në tërë shoqërinë, jo vetëm në ata të cilët janë pjesë e arsimimit. Çfarë mund të jetë kontributi i Ministrisë së Arsimit
ndoshta të jetë proaktive në organizimin e aktiviteteve, qoftë java e edukimit medial apo diçka e tillë, ose edhe në bashkërendimin e angazhimit të aktorëve të ndryshëm që po punojnë në këtë fushë. Po pajtohem që roli i ministrisë është i pakontestueshëm, madje është edhe në mandatin e është obligimi joni që të punojmë në edukim edhe në këtë drejtim, pra edhe për edukimin medial. Ne së fundmi e kemi konstituar edhe një forum nacional për shkollat që i duam, të me thonë jemi siguruar që të kemi të gjitha palët në një tavolin, përfaqësues të Ministrisë së Arsimit, drejtorive komunale, përfaqësues të sindikatës së mësimdhënësve, përfaqësues të prindërve, por edhe gjitha ministrive të linjes, Ministria e Shëndetësisë, institucioneve si Policia e Kosovës, por edhe partnerët tonë, organizatat që punojnë në këtë drejtim, dhe Fakultetit të Edukimit, Fakultetit të Psikologjisë e tjera. Pra, i kemi sjell bashkë të gjitha aktorët që të sigurohemi që çdo punë, çdo angazhim në secilën prej këtyre institucioneve, partnerëve, që ka të bëjë me mirëqenjen edhe sigurinë e fëmijëve, e që unë këtu konsideroj që është çështje edhe e sigurisë, të më thënë edhe çështja e edukimit medial, të bashkërendojmë aktivitetet në dy drejtime. E para që dimë se çfarë po punon secila prej palëve që jemi bashkë në këtë proces. E dyta që të sigurohemi që rezultatet e mira të një pune, qoftë të një ministrie, të një institucioni, të një partneri, të shpërndahen sa më shumë, që të kemi sa më shumë përfitues. Sepse ka pas projekte në të kaluarën, të cilat janë ofruar për shembull për një numër të konsiderueshëm të shkollave, ose për 3, 4, 5 komuna, po themi, edhe kanë qenë përfitues nxënësit e atyre komunave dhe atyre shkollave. Por me përfundimin e projekteve nuk ka pas qëndrueshmëri. Në këtë linjë, ne po sigurohemi që aktivitete si këto, për shembull, java për edukimin medial, që e vlerësoj që është diçka që letë mund të realizohet, edhe po e marë si obligim për realizim në një të ardhme jo të lartë, jo më largë se vitin e ardhshëm, po flasë vitin e ardhshëm shkollor, dhe më thonë nga shtatori e tutje, në mënyrë që të sigurohemi që po i shpërndajmë gjitha këto informata dhe aktivitetet që i bëjmë, të jenë me dobi për nxënësit edhe për të rinjët tonë. Kemi pas fushata të ngjashme, për shembull siguria e fëmijëve në internet, ka pas një varg aktivitetesh që janë realizuar në kuadër të këtyre fushatave, e që kanë filluar kryesisht në shkolla, për shembull nëpërmes aktiviteteve artistike, piktura, punë të ndryshme, ku nxënësit nëpërmes artit i kanë shprehur idete dhe kanë performuar për tema të caktuara. Pastaj ka pas diskutime edhe debate në nivel të shkollave të komunave, edhe pastaj kemi përfunduar edhe në ministri, domethënë duke reflektuar për aktivitetet që janë bërë në kuadër të shkollave dhe të komunave. Edhe e shoh me vend, edhe patjetër që do të organizohet së paku një javë që mund të jetë edhe tradicionale për çdo vite, e që ka të bëjë me adresimin e pikave, çështjeve, temave më të rëndësishme në raport me edukimin medial. Një prej sfidave që është përmend nga mësimdhënësit që tashmë kanë punuar me lëndën e edukimit medial është çështja e literaturës. Dhe themi mungesa e librit bazë që do të mund të përdoren nga ta dhe nga nxënësit në lëndë të tilla, qoftë edhe të qenit lëndë zgjedhore, kur zgjedhet nga nxënësit në një formë, ajo është themi kushtimisht obligative, sepse tashmë edhe notohet. Vite më përpara mbaj mend që nuk ka pas notim në raste të tilla, tash situata është më ndryshe, por literaturë mësimdhënësit po thonë që kanë problem të sigurojnë në gjuhën shqipe. Po është vërtet, ndonë se sipas kurrikulës tonë, tekstet mësimore, literatura, do të thonë teksti libri që përdoret për nxënës është vetëm një nga burimet e mësimdhënies. Është vërtet që për mësimdhënësit tonë teksti mësimor, libri shkollor vazhdon të mbetet burimi kryesor
i mësimdhënies. Kjo për arsye të ndryshme, qoftë ndoshta për shkak edhe që bibliotekat tona shkollore nuk janë edhe shumë të pasura, gjë që e kemi në planifikim që të pasurojmë bibliotekat shkollore me tituj jo vetëm për nxënës, por edhe që ju shërbejnë mësimdhënësve për punën e tyre të përditshme, qoftë për shkak të sfidës në njohje të gjuhëve të huaja për qasje në materiale të cilat vetë se janë online, apo edhe për shkak të mungesës së kompetencave digjitale që pamundson ndoshta përdorimin e burimeve të tjera që mund t'ju shërbenin mësuesve tanë për mësimdhënien e tyre. Këtë drejtim, atë që e përmenda, dhe më thonë kuadër të planit strategjik të arsimit dhe objektivit tonë për digitalizimin e procesit mësimor, ne kemi para parë edhe pregatitjen e njësive mësimore dhe materialeve të letë të qasshme për të gjithë mësimdhënësit në mënyrë që të ofrojmë më shumë mjete edhe burime që i ndihmojnë mësimdhënësit për të pasur një mësimdhënie më të kompletuar në klasat e tyre. Zonja Ministre, faleminderit për kohën. Ju faleminderit juve për mundësinë dhe suksese. Kthehemi në studio dhe është radha për intervistën e dytë personte. Është ambasadori Michael Davenport, shefi i misionit të OSCE në Kosovë. Me ambasadorin Davenport kemi biseduar për edukimin medial, si dhe ndër të tjera për angazhimin e OSCE në këtë fushë. Jemi në selinë e misionit të OSCE në Kosovë dhe këtu do të intervistojmë shefin e misionit të OSCE, ambasadorin Michael Davenport. Mr. Ambassador, it's a pleasure to have you in EduMedia. Nice to see you. Thank you. Mr. Ambassador, the OSCE, with its mission in Kosovo, has been working for more than a decade in the matter of media literacy. What does the media literacy of a society mean for OSCE? Well, you're right. This has been an area of very strong focus for the OSCE mission in Kosovo for a number of years. And we've been working with government, with universities, of course, with schools, but also with civil society from all different communities. Especially, I might mention DocuFest in this field. And our main focus has been on education in media literacy. Now, what do we mean by media literacy? This is really about equipping young people with the necessary knowledge and with the critical thinking skills so that they can distinguish between the more reliable and objective media sources as opposed to those which are propagating hate speech or division or disinformation. And of course, this is a global challenge, but in Kosovo, we have more than 90% of those over 16 who are using the internet, and 75% are using various different social media channels. And whilst it's true to say that we have media that are more and more diverse, more and more dynamic, and that this boosts media freedom, youngsters do need to be aware. They need to be perhaps more aware now than ever before of the dangers and the traps that it's very easy to fall into. And I think that's essential for making informed decisions. Mm-hmm. How should the subject of media literacy be extended in the education of Kosovo? Well, I think on the one hand we need to bear in mind that young people are actually extremely knowledgeable when it comes to the social media. My children have social media skills which I will never acquire. But on the other hand, young people, as the biggest users of social media in particular, are also the most vulnerable when it comes to the hate speech which is out there, or the fake news, or the disinformation. So I do think that education on media literacy skills is urgently needed, and I think it needs to be included systematically in all levels of formal education. I'm pleased to see that some secondary schools here in Pristina have included media literacy in their
curriculum as an elective subject, and this indeed follows work that we've done with schools in partnership with DocuFest, our excellent partners in this field. And I know that the Education Ministry is very aware, very conscious of the importance of work in this area. They understand the challenge and they understand the need, I think, and the urgency. But what is needed is a comprehensive media literacy curriculum, and of course the qualified teachers needed to teach the subject competently in the schools. Mr. Ambassador, you have worked with teachers, with students, with high school students, with students in public universities. You have produced several media contents, including the EduMedia that we are making now. What is the plan for the near future? Well, thank you for that question. First of all, we are very keen to continue our work on enhancing, extending media literacy in schools, notably through the partnership, the very successful partnership which I mentioned with DocuFest. Secondly, I think we need to develop our partnership further with the Ministry of Education in this area. Education Minister Nagavci has stressed both the crucial importance of enhancing media literacy and also the role which schools need to play in achieving this. But also outside formal education, we will continue to support independent initiatives, such as those from the University of Pristina and including EduMedia. And I would like to congratulate KTV on the 4th season of EduMedia. And of course, as I said before, we will need to step up in partnership with others, especially the Ministry of Education and the municipal education departments, to ensure that we have teachers with the necessary skills in this area. So again, the teaching of media literacy at university level is going to be crucial to making a difference in this area. We're already engaged. Of course, we have universities such as the University of Pristina, but also I think Gilan and Prizren very much engaged in this area, and we're already in discussion with institutions of higher education elsewhere who are interested in taking this forward as well. So we need to get more of this started elsewhere in order to make a real difference and a sustainable difference to media literacy education in the medium and long term. Mr. Ambassador, thank you for your time. Thank you very much indeed for inviting me. Thank you. Thank you. Jemi kthyer në studio dhe vazhdojmë me një histori tjetër të përgatitur që ndërlidhet me përfshirjen e edukimit medial në shkollat e Kosovës. Nevoja në rritje që edukimi mediatik të përfshihet në kurrikulin shkollore ka bërë që disa nga shkollat fillore të kryeshtetit ta kenë lëndë zgjedhore. Derisa në shumë komuna të mëdha të Kosovës, po planifikohet që përfshirja e kësaj lënde të bëhet në vitin ardhshëm mësimor. Komuna e Prishtinës ka shpallur konkurs për plotësim të vendeve të punës për lëndët me zgjedhje, ku përfshihen edhe ato për edukimin medial në 5 shkolla të nivelit të mesëm të ulët. Ndonse jo aq konkrete si komuna e Prishtinës, disa nga komuna tjera po shqyrtojnë mundësinë për përfshirje të kësaj lënde në shkollat e tyre për shkak të rëndësisë së saj. Luljeta Veselaj Gutaj, drejtoresha arsimet e komunës së dytë më të madhe të Kosovës, asaj të Prizrenit, ka thënë se po shqyrtohet mundësia e përfshirjes së edukimit medial si lëndë zgjedhore në shkollat e mesme. Aktivitetet profesionale në shkollat e mesme janë duke u shqyrtuar si mundësi të përfshirjes në lëndët me zgjidhje dhe edukim medial. Shkollat në Gjilan, Mitrovice e Gjakov nuk e kanë pasur të përfshirë më parë këtë lëndë zgjedhore, por ka interesim për vitin e ri mësimor. Drejtoresha arsimit në Gjilan, Selvete Sulejmani, ka thënë se po bëhen përgatitje që të futet edhe lënda për edukim medial. Jemi duke i bërë të gjitha përgatitjet, sidomos të klasat e 9-ta ose të shkollat e mesme. Është diçka që e kemi një interesim, por ende definitive nuk kemi diçka për lëndën zgjedhore.
Në komunën e Gjakovës, deri si vjet ka munguar kjo lëndë zgjedhore në shkolla, por sipas drejtoreshës së arsimit Eranda Kumanova Baçi, kjo pritet të ndryshojë nga viti i ardhshëm mësimor. Lëndë obligative është vetëm tek edukata qytetare që përfshihet edukimi medial dhe ka disa njësi mësimore edhe te gjuha shqipe. Lëndës zgjedhore nuk është, sepse deri tani nuk kemi pasur kërkesë të tillë nga projekte të ndryshme, të cilat mund t'i bëjnë vetë mësimdhënësit. Interesim është shprehur edhe nga Drejtoria e Arsimit në Mitrovic. Drejtoresha Drita Kadriu ka thënë se ka vullnet, por mësimdhënësit duhet të trajnohen. Jemi shumë të interesuar të kemi këtë komponent. E kemi shtyrë që përmes lëndëve zgjedhore mësimdhënësit ta ofrojnë lëndën e edukimit medial, edhe pse nuk jemi krejtësisht gati, sepse mësimdhënësit duhet të trajnohen, por si temë në takime kemi shqyrtuar. Mësimdhënësit e ftuar në EduMedia në muajin e kaluar kishin pohuar se futja e edukimit medial në shkolla është e domosdoshme dhe duhet të fillojë që në nivel fillor. Shikues të nderuar, ky ishte EduMedia i fundit për këtë sezon. Unë ju falenderoj për këto 6 epizode që ishim bashkë. Deri në takimin tonë të ardhshëm, mirëmbëjtje.